Unë jam Maria Hasa nga fshati Luzni i Dibrës. Jam 17 vjeç dhe kam probleme me shtyllën kurrizore. Kur përkejsohet koha, kam probleme me këmbën dhe me dorën e djathtë. Më mpijen dhe nuk i lëviz dot. Po është e vështirë për prindrit e mi, për vëllezrit. Po nuk ndjen mirë, ndjen shumë keq të data. Nuk më shumë do të përqendje. Nuk kishtë arru këtë djetë dhe u drejtova e misionit juaj. Dhe për prindrit nuk e kanë gjenë ekonomike, se babaj më ka posponuar berberë me një kohësisht, ose mërë mëse mërë në artritit, dhe të shiru këmë dhe të punoj. Mami e kam në diabet, me tension, me zemër. Jetoj në një shtëpi me qirame e prindrit në Peshkopi, që në moshën 8 vjeçare më shfaqur sëmundja. Menduam se do kalonte, por nuk kaloi. Ajo vazhdonte të përkejsoj. Kam përdorur 2 vjet korsen, por asgjë. E vetmja zgjidhje që më kam mbetur është operacioni. Pse doktori orit më tha me kalimin e kohës, të më përkejsoj puna më keqë. Të të deformohet trupi dhe mund të dikë shikimi syve. Shkollën e kam lënë sepse ndihesha e vetmuar. Shoqet nuk më afronin, kështu që ikëm nga fshati dhe kemi një vit e gjysmë që kemi ardhur këtu. Mundem dhe u shpaj, në shkuar në shkollë në veçindi që isha. Sepse dhe korsen, ku më shikon një shoqet, nuk më rrinin apër. Unë dje shumë psiklet. Për shkak së mundes nuk qëndroj do me një kohësisht gjatë në kam, ose ullur, vë duat rrish trin. Nuk më dje më ratë gjatë gjithë kohët, për shemë, nuk bëjt do të levizit te për ta. Nuk polon truni. Mosë më kohë që shumë më kohët më të vete. Por si së mami të të zonë të zi. Më tja pjetë, mosë e nuk më kohët rumë. Më kohët më të vete. Edhe ato nuk më të regojmë. Prapë më shpresat ke Zoti, prapë thëm i shëllë, asë i mikë për shpresat. Vëm t'ja për jetën ti me në shqytëve. Së në me Zoti jetën mund t'ja për kësoj të shëllë.
Ti falë sot jetën. Nuk kam dardhën vetëm 100 lek. Kemë. Edhe s'mund t'i përbaldoj gocë me fjellë për aparacionin me si i ka thonë doktori i orit. T'ke mësi i qaj tokën, për s'ko mësi më pas një qaj. Nu shqiptar vet, me një mëjë dhe mos, bëmë thonë se gjithë shoqit e mija. Sepse me vazhdimin e kohës, vazhdim dhimit më shumë, nuk mund të përballoj do dhimi dhe... Gjdo kusht më dojë si për fëmin e vet. Ju do të shqiptar vet, me ndimojnë që dhe unë bëmë si shoqit e mija, t'jem dhe unë e lumtur në jetë, mos ta kemë më këtë problem gjatë gjithë jetës. Të dua për shqiptar. Kusht jetë prind dhe ta vendërën zemës fëmin e vetë.